Shikues nderuar, ju përshëndesim, rikthyer sërish në aktualitet ku do të ndalemi ditën e sotme tek telefonata që ka ndodhur mes presidentit rus Vladimir Putin dhe presidentit të Shtetit Bashkuar të Amerikës Donald Trump, të cilët kanë rënë dakord ndërkaqësh të normalizojnë marrëdhëniet midis vendeve të tyre. Ndiqemi insertin dhe pas rikthehemi. Presidenti rus Vladimir Putin dhe presidenti i SBA-s Donald Trump kanë rënë dakord të normalizojnë marrëdhëniet midis dy vendeve të tyre, tha Kremlini pas telefonatës 2 orëshe mes dy liderëve. Të dy presidentët rënë dakord të vazhdojnë normalizimin e marrëdhënieve dypalçe, u tha gazetarëve në telefon këshilltari diplomatik i Putin, Yuri Eshkov. Sipas Eshkov, po përgatitet një shkëmbim të burgosurish nën nga njëra anë dhe po është nga ana tjetër. Putin dhe Trump diskutuan shumë çështje, përfshirë Iranin. Putin përshëndeti përparimin në bisedime midis Teheranit dhe Washingtonit mbi programin bërthamor iranian dhe ofroi ndihmën e Moskës. Ushakov shtoi se Putin gjithashtu përshëndeti rezultatet e vizitës së Trump në linjën e mesme javën e kaluar. Gjatë kësaj bisede të sinqertë, siç e përshkroi Ushakov, të dy udhëheqësit janë dakord të vazhdojnë dialogun për gjitha çështjet. Ky diskutim ishte përmbajtës dhe shumë i dobishëm, vurin duke këshilltari i Kremlinit. Mirë, kemi tekur insertin dhe sot për diskutuar mbi këto zhvillime dhe tjera kam të ftuar zotin Ardian Elezi. Zoti Elezi, ju përshëndes. Përshëndetje, nderuar, kënaqësi për ftesën. Zoti Elezi, sa i përket insertit që sapo dëgjuam së bashku, pyetja ime e parë është se çfarë kuptimi real ka normalizimi i marrëdhënieve me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Rusisë në këtë fazë, dhe është kjo le të themi një deklaratë simbolike apo një sinjal për një ndryshim strategjik në marrëdhëniet ndërkombëtare? E nderuar, diçka për të përshëndetur, që tregon një farë mënyrë situatën brenda kontekstit zhvillimeve gjeopolitike që kanë ndodhur. Kemi parasysh konfliktin në lidhjen e mesme, po ashtu atë konfliktin me Rusi-Ukrainë që ka qenë pjesë e kësaj telefonate dhe këtij komunikimi, për të treguar që janë palët kryesore, SBA dhe Rusi, të cilët janë aktorët kryesorë, të cilët duhet t'i japin zgjidhje kësaj më në fund dakordson në parim për të ulën tryezën e bisedime, për të treguar kështu që në një fazë të re të hyrjes të konfliktit të shkuar dhe një normalizimi. Kemi parasysh që marrëdhënien konfliktuale në shtetet që ka dhënë perëndimi dhe SBA-ja gjatë periudhës presidencit Biden në shtetet ushtarake, politike, diplomatike Ukrainës në konfliktin me Rusi, sanksionet e vendosura dhe disa masës të tjera në shtetet e Ukrainës kundër Rusisë. Dhe po që qartja presidentit Trump është disi më fleksibël, e tashmë fokusi kryesor është Rusia në dallim me Ukrainën për ta parë që çështjen e zgjidhjes me këtij konflikti është pikërisht dialogu dhe normalizimi i marrëdhënieve midis aktorëve kryesorë. Tregon që në një mënyrë që çdo lëvizje që bëhet ka për shënim kryesor për mbushjen e qëllimeve më të mëdha strategjike dhe brenda kësaj gjithë kjo lidhet me mbrojtjen e interesave së bashku në rastin konkret, kurzuar kjo dhe nga dinamikat e këtyre zhvillimeve, po dhe mjedis të rinj sigurisë për të vërtetë, se ku sot është një mjedis sigurie me disa aktorë ku SBA-ja ka bërë tekstin duke përqendruar tek konflikti dhe në momentin kryesor të saj është Rusia. Rusia që në një mënyrë tregon edhe konfigurimin e sistemit marrëdhënie ndërkombëtare që nuk është më SBA-ja unipolare dhe ajo hegemoni i botës, por ka dhe aktorë të tjerë të cilët nuk mund të dalin jashtë kësaj vëmendje. Dhe ky normalizim është një trend i gjetur, kuptimin e asaj që do të shoqërohet edhe me konkretizimin të hapave të cilët shkojnë dhe e formalizojnë dhe materializojnë atë në kuptimin material të fjalës, në sensin asaj që marrëdhëniet midis shteteve të jenë normale, të jepet konfliktit të shkohet deri në pushimit, sikunda të adresohen në përzgjidhje dhe çështje të cilët janë objekt negociatash apo ato të cilët do të japin fund luftimeve, dhe kemi parasysh jo vetëm çështjet që lidhen me konfliktin me atë që pretendon Rusia, por edhe shifet në investimin rus edhe si një aktor i rëndësishëm, ku mund të adresohen për zgjidhje dhe për trajtim edhe ato që shqetësojnë sfidat e sigurisë sa në mban qoftë për terrorizmin, aspektet e klimës, ngrohjes globale, shumë armër të bërthamore e të tjerë, të cilët SBA-ja tashmë e shef në një çështje disi ndryshme në raport me
periudhën e mëparshme. E qartë, zoti Rezi, në rastet kur SBA dhe Rusia pra përcaktojnë ekuilibrat gjeopolitik, a mund të lexohet kjo telefonat që ka ndodhur mes presidentit rus dhe atij të Shtetet Bashkuara të Amerikës si një përpjekje e Moskës, po them, për të rikthyer një format bipolar në politikën botërore? E ndërrua pa tjetër, Putin dhe Kremlini e qef si një moment të artë, i krishtë për përmbushin edhe të atyre objektiva dhe qëllimet saj, të cilët janë deklaruar herët për i vërtetës. Kemi parasysh edhe qëllimet e ardhës kushtetet të zotit Putin, të cilët ka deklaruar humbin e Bashkimit Sovjetik si humbin më i madh gjeopolitike të kohës. Dhe si tillë gjithë përpjekjet e tij gjatë periudhës së sondimit dhe deri sot ka qenë pikërisht për të rikthyer madhështinë e dikushme të Bashkimit Sovjetik përmes gjithë strategjive të ndjekur. Kemi parasysh jo vetëm atë zonën e konfliktit ku rasti i Ukrainës, po t'i kthemi teorive gjeopolitike të Makinderit, të Finlandit, të Rimlandit, është pivot area quhet në ndërkohën e gjeopolitikës, zona që konsideron Berzikën si zona më e rëndësishme e konfliktit midis Lindit dhe Perëndimit, Eurozona Azisë, që i përfaqësohet nga Rusia dhe Perëndimi. Dhe ashtu si Makinder, da kemi një rikthim kësaj teorie për hir të vërtetës, kemi parasysh Finlandin, por ashtu dhe Rimlandin, si kundër dhe Spikeman, ku të cilët kjo zonë është një rëndësie të tillë sa që kush e merr dhe zotron këtë zonë, kemi parasysh në definimin e asaj teorie është zotron gjithë botën. Pikërisht për këtë arsye i qëndron shumë qëndrimi Putin, kërkon ta marrë me çdo kusht të Ukrainës, sepse një zbrastje e saj nga Ukraina kemi parasysh humbin e saj të radhës gjeopolitike, dhe si tillë përmes qëndrimit që man ndaj Ukrainës, po edhe përmes rikthimit në çështjet globale, në tryezat që bisedohet, që trajtohen çështjet e rëndësishme, kërkon të marrë pjesë një aktor i rëndësishëm të cilët nuk mund të neglizhohet. Dhe kjo është një moment që shfrytëzohet nga Putin pikërisht edhe në çastin e re që ka presidenti Trump, duke ftuar në bisedime telefonata për të zbutur klimën, për të arritur kompromise, për të negociuar dhe për të atë që u thanë në pyetjen e parë, në pyetjen e parë që është dialogu që shërben pikërisht në kësaj çështje, qoftë i shërben në Rusisë për aspektet e saj gjeopolitike, por ashtu edhe çështjes së Trumpit për ta relativizuar ndikimin kinez që është kërcënimi kryesor, duke mbajtur afër dhe lart kinez së Rusisë. Edhe duke bërë pjesë e tryezave dhe debateve që lidhen për çështjet që shqetësojnë botën për çështjet e sigurisë globale e tjera. Në telefonatën që është kontaktuar pra mes tyre, mes Trump edhe presidentit rus Vladimir Putin, ka pasur edhe një diskutim sa i përket edhe shkëmbimit të burgosurve. Çfarë simbolike ka kjo, por ndërkaq edhe a përfshin kjo pra një lëvizje humanitare apo pjesë të një loje më të madhe diplomatike mes tyre? Pa, absolutisht nderuar është në vazhdim e gjitha atyre përpjekjeve që bëhet për të arritur paqen, dhe këto janë disa sinjale që përcillen në këto mesazhe ku janë për të përshëndetë, duke pasur parasysh kjo vendimarrje përket nivelit më të lartë bisedimeve dhe që janë lidhjet kryesorë që vendosin. Kjo lidhet jo vetëm me mesazhet që palët janë dakord se kanë një vullnet të shprehur për të vazhduar negociatat dhe diskutimet dhe për ta institucionalizuar tryezën e bisedimeve për të çështje, por ashtu siç e thatë ju, është edhe çështje humanitare, në kuptimin e asaj që të kthehen pengjet dhe në një farë mënyrë të jepen edhe mesazhe paqe dhe humaniteti. Do të thotë që palët pavarësisht nivelit konflikteve që janë përfshirë, kanë një përbashkët që do të binë dakord për çështjet që diskutohen, dhe ky shkëmbim i mesazheve është një mesazh i cili duhet mbështetur dhe është një sinjal pozitiv që i përcillet jo vetëm të dyja, por edhe alatëve respektive. Dhe alatët respektiv që bota do ta gjejë ekuilibrin e vet vetëm përmes dialogut dhe paqes, dhe kjo shkëmbimi i këtyre burgosëve është një sinjal i mirë. Dëm për të treguar që ka një vullnet të ndërthjellë pikërisht çfarë për të negociuar midis kryesorëve, ku Rusia shifet si një fuqi tashmë, si një aktor i rëndësishëm që nuk mund të anashkalohet, dhe shfrytëzon këtë moment edhe për të rritur profilin e tij ndërkombëtar, i cili për vërtetës është delegjitim në kuptimin e një krize morale dhe apo edhe etike që për shkak të
asaj që ka ndodhur konfliktin e Rusi-Ukraine, për shkak të dëme materiale humanitare edhe të konfliktit të të zgjatur. Edhe shfrytëzon në këtë Putin edhe për një farë mënyrë për të rritë potencialet e tij si aktor i rëndësishëm në të cilët mund negociohet. E qartë, mirë, zoti Lezi, ndërkaq Putin ka ofruar dhe ndihmën e Rusisë pra në bisedimet mes Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Iranit. Pyetja ime është nëse është kjo pra një përpjekje për të rimarrë rolin e ndërmjetësuesit global apo për dobësuar ndërkaq dhe ndikimin amerikan në lindjen e mesme. E nderuar Putin, siç e tham, e shfrytëzon pikërisht ndërmjetësimin e rolin e tij ndërmjetësues edhe për të rritë profilin e tij ndërkombëtar, don që një fuqi botërore tashmë, të cilët nuk mund të anashkalohet. Kemi parasysh edhe marrëdhëniet e veçanta dhe specifike që ka me Iranin, duke pas parasysh që Irani tashmë është një fuqi dhe potencial ushtarak dhe për qëllim edhe bërthamor, dhe nisu nga fakti që marrëdhëniet mes këtyre dy shtetit janë të nivelit strategjik, të nivelit mbështetjes ushtarake, diplomatike, politike, po edhe asaj logjistike që lidhet me ekspertizën që afrohet për armët bërthamore. Pikërisht nisu nga këto konsiderata, roli ndërmjetësues i Rusisë në këtë marrëdhënie është për të përshëndetur, por që nga ana tjetër edhe Irani e sheh vetën në mënyrë të kujdesshme, të barazlarguar nga këto, sepse duhet të ruajë edhe ai profilin e tij si aktor i cili nuk mund të neglizohet për vërtetës, pavarësisht përpjekjeve, por që është qasja e dy superfuqive të kohës. Kemi parasysh SBA e cila kërkon ta ruajë rolin e saj hegemon, por me një lloj fleksibiliteti dhe qasje disi më të moderuar në raport me gjatë periudhës luftës dytë botërore, pas luftës dytë, kur roli i saj ishte hegemon, edhe kishte një narrativ po të bipolare me Bashkimin Sovjetik, tashmë janë lojë edhe aktorë të tjera, qoftë Kina, qoftë India, qoftë Irani, që thamë Turqia, të cilët nuk mund të dalin jashtë vëmendjes apo të anashkalohen, pavarësisht interferencave apo ndërmjetësimit që bëhen nga aktorë të caktuar për shik në rastin konkret, edhe ofertën e Putinit për të ndërmjetësuar pikërisht edhe atë marrëdhënien apo marrëveshjen që bëhet pikërisht SBA-s dhe Iranit. Është një mënyrë edhe një përpjekje për ta arritur legitimitetin e Putinit si një ndërmjetësues me i rëndësishëm. Mirë, zoti Lezi, si mund të ndikojë ndërkaq ky afrim i Donald Trump me Vladimir Putin në marrëdhëniet e SBA-s pra me aleatët e saj tradicional NATO dhe Bashkimin Evropian? A kemi të bëjmë ndërkaq me një devijim nga linja tradicionale amerikane e jashtme? E nderuar, siç e tham edhe gjatë përgjigjes pyetjeve të para, nuk po themi që një devijim, po kemi disa qëndrime fleksibël të kushtuar këto nga mjedisi i sigurisë, ku SBA gjithmonë brenda strategjisë madhe i ruan edhe kërkon të përmbushë interesat e saj strategjike duke i konsoliduar ato, por duke qenë më fleksibel, duke ndryshuar paksa dhe narrativën e vet, por gjithmonë duke i qëndruar gjithmonë asaj dimensioneve. Kemi parasysh këtu me ardhin e Trump gjithmonë po forcohet ideja që SBA kthimin gjithmonë e para, kthimin madhështor të saj, por kjo madhështia e SBA-s kemi parasysh që e va theksit të aspekti ekonomiko-financiar, ekonominë dhe pikërisht për këtë kanë ngritur alertin ndaj shteteve dhe shtetet të saj perëndimore alat të NATO-s që të rrisin nivelin e GDP-s për sa i përket shpenzimeve të mbrojtjes dhe të sigurisë, gjë e cila është shoqëruar me fjalë edhe me disa plotësime nga shtetet caktuara, ke parasysh Poloninë, që ka shkundin e 4%. E qartë, por si do të jetë tashmë marrëdhënia e SBA-s pra me alatët e saj tradicionale? Ajo do t'i ruajë, të i thashëm, ajo do t'i ruajë interesat e saj gjeostrategjike në Evropë, por duke bërë edhe kurzimet e saj, thënë që qëllimi do të jetë më fleksibël, duke thënë që të rrisni nivelin e shpenzimeve për saj përket, por që do të bëjmë interesat e SBA-s në kuptimin e financat tona. E pa kjo edhe në marrëdhënien me shtetet caktuara në lidhjen e mesme, ku qoftë me Emiratet, Arabinë Saudite me Katarin, ku u përthitën miliarda euro në interes të forcimit të buxhetit shtetit amerikan. Dhe si tillë çështja narrativa e zotit Trump ka qenë e tillë që secili nga shtetet evropiane duhet
financoj për mbrojtjen e sigurinë e vet. Brenda organizacionit janë detyrimet për të plotësuar. Kjo ka qenë shqetësimi kryesor, por brenda kësaj asnjëherë nuk I braktis interesat e veta, sidomos alatët, por e shton në nivelin e presionit pozitiv duke kërkuar çfarë plotësimin e këtyre detyrime. Se të kundër kurzohen edhe vendimet edhe qëndrimet. Ajo, në rastin e konfliktit Ukrainë-Rusi nuk do të shkoni deri në paqe apo në pushimi, atë ai bën presion në Evropës duke thënë që është çështje evropiane dhe ju merruni vesh. Është kategori në një mënyrë duke kërkuar plotësoni këto kushte për një moment caktuar. Po kemi parasysh që dimension ato politikën e jashtme të SBA-s dhe interesat e saj asnjëherë nuk I let pa mbrojtura, përfundas brenda strategjisë madhe, kërkimi I këtyre qëllimeve gjeopolitike I rëndon varësisht nga dinamikat e këtij ban një çast strategjike por gjithmonë e kurzuar nga pikërisht ato dinamika dhe ato që janë shifen realisht. Trumpi kemi thënë është një president I cili provokon teston dhe varësisht nga qëndrimet edhe ato të vetat I ka ndryshuar. Në Gaza, në Boran me Iranin, ka arritë të sigurojë një paqe në Pakistan, ka arritë të bëjë pushimin me Houthit, po ashtu me takimin me presidentin e ri të Sirisë. Edhe përmes kësaj çaste shikon çfarë të rryë ekuilibrat në gjithë botën, jo vetëm në Evropë, por edhe në Balkan, bata dhe kriza konfliktit. Mirë, zoti Lezi, për ta mbyllur sepse jemi në fund shkurtimisht, duke pasur parasysh këtu dhe situatën tashmë në Ukrainë, çfarë sinjali I jep pra kjo bisedë komunitetit ndërkombëtar për qëndrimin amerikan ndaj agresionit rus? E nderuar, sinjali është dhënë SBA-ja ashtu që të dhamë, duke të lexu brenda qëllimeve strategjike që ka geopolitike që ka SBA-ja për të ruajtur interesat e veta dhe për të kryer madhësinë e SBA-s. Nëse kishte një kohë gjatë mandatit parë America First, tashti e ka ndryshuar disi, e ka modifikuar duke bërë Amerika madhështore. Por kur themi Amerika madhështore, kemi parasysh fuqinë e një shteti që ka ekonominë, ka ushtrinë, ka teknologjinë, po ka nga ana tjetër element saj është edhe vullneti, po ka dhe strategjinë. Gjithë këto të parë harmonizuar në elemente e saj është pikërisht çështja dhe strategjia që përdor SBA-ja dhe madje jep sinjalet e armbushimit të konfliktit. Në fundi ka kërkuar që të bëhet papati të jetë pjesë e kryesës në fjalë negociata me midis Rusisë dhe Ukrainës, në aty vendi ku mund të ndodhin diskutimet, por duke pasur parasysh se Papa I ri është Papa amerikan, ne ende nuk kemi bërë analizën e gjeopolitikës së nuk është rastimi edhe propozimi që bëhet nga Meloni që fjalë që Papa të jetë pjesë e kësaj negociate. Dhe pikërisht nga kjo mendoj që janë sinjale që SBA-ja I jep mesazhe paktoi ndërkombëtar dhe Ukrainës që të ulen në trezën e bisedimit. Në fundët, nëse nuk plotësohen këto kurzime, kemi parasysh kurzime që kanë bëjnë me qëndrimin ndaj Ukrainës, ku I thotë çopër minerale që I ka arritur ta marrë, por nga ana tjetër jep edhe sinjale për Rusinë, duke thënë që edhe Rusia është një vend I paktën me arsenal të cilët mund shfrytëzohen për të thënë që e ardhmja e këtij konflikti do të jetë ampushimi dhe negociatat e gjetja ndërtuar përbashkë për të dhënë fund konfliktit. Por se sa do të arrijnë për ta I përket përmbushjes objektive të shtetit respektive, kjo është vështirë për të thënë sepse Rusia është kategorike në kërkesat e veta, kemi parasysh për statusin e Ukrainës, për mospërfshirjen e NATO, për aneksimin e zonave të kushtuara, qoftë Krimën, pa ato të vllazërit lindore, si kundër dhe garantimi I aksesit në detin e Zi, të cilin në farë mënyrë është pjesë e arkitekturës sigurisë dhe aksesit të rrugëve tregtare e tjerë. Mesazhet janë të tilla që perëndimi duhet të lexojë mirë këto, sepse të punën nuk e ka përgjagjë që jetë disi ma fleksibël dhe të kuzuar. Dhe lidhe gjithçka me mjedisin e sigurisë ku është konfiguruar dhe disa aktorë. Nuk është vetëm SBA-ja dhe Rusia, po janë edhe interesat e Kinës. Gjithë çështja është që ta largojë ndikimin e Kinës nga Rusia dhe ta bëjë për vete Rusinë pjesë
e marrëdhënies me shtetet e BE-s, kuptimin e asaj që është konkretizimi për plasje gjeopolitike, pivot area që quhet në kodin e gjeopolitikës si bën Friedman, apo edhe Kissinger, midis Hardlandit, midis Ringlandit, apo atë hegemonisë detare nga Spikeman përkundër Euroazit, që përfaqësohet nga Rusia. Qartë, mirë, zoti Lezim. Kemi arritur në fund. Ju falenderoj për gjitha informacionet. Faleminderit, nderuar kënaqësi edhe për mua. Kënaqësia është e imja, faleminderit shumë. Ju falenderoj dhe ju të nderuar teleshikues për vëmendje.